Turqia po nxiton të ofrojë vaksina për COVID-19 duke përdorur një kombinim të qendrave lokale të kujdesit shëndetësor dhe aplikacioneve kompjuterike. Personat 60 vjeç e lart tani po vaksinohen, por vaksinat e disponueshme po mbarojnë. Shkaku është se Kina ka shtyrë vazhdimisht dërgimin e vaksinave dhe Turqia mbështetet pothuajse plotësisht te këto vaksina. Turqia është tërësisht e varur nga vaksinat kineze. Ajo nuk u bë palë në grupin e OBSH-s, nuk është në listën e përparësive. Kështu që ajo është e varur tek vaksina kineze dhe Kina mund të vonojë raundin e ardhshëm. Kështu që mendoj se mund të thuash se është një mjet ndikimi. Turqia nënshkroi një marrëveshje me Kinën në nëntor për të blerë 100 milion doza të vaksinës së saj Sinovac. Në një takim së fundmi me ministrin e jashtëm të Kinës, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ngriti çështjen e vonesave, duke thënë se Turqia ende po pret për 50 milion vaksina që duhet të ishin dërguar në shkurt. Vonesa po nxit dyshimet se Pekini po përdor vaksinat për të bërë presion ndaj Ankarasë që të ekstradojë disidentët ujgur që jetojnë në Turqi. Pyetja kryesore në Turqi ishte pse po blinim vaksinën kineze, ndërkohë që kompanitë perëndimore ishin kaq pranë. Të gjithë fqinjët tanë evropian po blen këto vaksina. Pse ne po zgjedhim atë kineze? Nuk ishte bindëse. Në Turqi tradicionalisht ka pasur mendime të pafavorshme në lidhje me Kinën. Ka gjithashtu pyetje se pse Rusia nuk e ka furnizuar Turqinë me vaksinën e saj Sputnik, duke pasur parasysh se zoti Erdogan krenohet për një marrëdhënie të mirë me presidentin rus Vladimir Putin. Polemika vjen ndërsa Turqia po përjeton një rritje infeksionesh, pasi qeveria lehtësoi në mënyrë të debatueshme kufizimet për Covidin. Madje presidenti Erdogan mbajti takime partiake në gjithë vendin, duke shkaktuar kritika dhe frikë të mëtejshme mbi pasojat e mundshme. Stambulli është në një situatë më të keqe tani, pasi si shton kolegët tan, shumica e shtretërve në njësitë e kujdesit intensiv janë mbushur dhe punonjësit e shëndetësisë po stërlodhen. Kjo situatë e re do të rëndojë sistemin shëndetësor. Zoti Erdogan thot se kufizimet do të rikthehen, por ende këmbgul se Turqia do të jetë gati për sezonin jetik të turizmit. Megjithatë, me infeksionet në rritje dhe vaksinat që ende nuk janë dërguar nga Kina, vëzhguesit thonë se mbështetja e Ankarasë tek Pekini mund të provojë të jetë një lojë rrezikshme dhe kushtueshme.